Përshëndetje të nderuar teleshikues, jemi së bashku në këtë edicion informativ, këtu në ekranin e kanalit 7. Njihemi me titujt kryesor të lajmeve. Krerët e shtetit dhe politikës nderojnë të rënët e luftës, Rama dhe Meta vendosi lule në varrezat e dëshmorve, presidenti apelon për bashkim. Policia vendos lum gjobash ndaj qytetarve për maskën dhe thyrjen e rregullave anti-Covid. Studentët e Universitetit Fanoli në Korçë ankohen për mësimin në distancë, shumë pak të rinj arrijnë të kenë akses në platformat e komunikimit online. Kapet njëri nga autorët e vrasjes së një dite më parë në Shkodër, Milkior Gjoka, bashkëpunëtor me vëllezrit Mehmedaj në ekzekutimin e Ridvan Ramazanit. Vendosja e shtatoreve të Skënderbeut dhe Adem Jasharit në Prizren shkakton debate, ekspertët i quajnë veprat për çudnim të heroive të kombit. Njihemi më gjerësisht me zhvillimet kryesore për ditën e sotme. Presidenti Ilir Meta, kryeministri Edi Rama dhe përfaqësues të tjerë të politikës nderuan të rënët e luftës. Pasi vendosi kurora me lule në monumentin Nënë Shqipëri, kreu i shtetit theksoi se kujtimi i dëshmorëve duhet të shërbejë si reflektim për bashkëpunimin e shqiptarëve drejt integrimit evropian. Kurora me lule u vendosën nga drejtuesit e lartë të vendit në varrezat e dëshmorëve në vitorin e 76 të çlirimit të Shqipërisë. Lërimet për të rënët bën presidenti i Republikës Ilir Meta, kryeparlamentari Gramoz Ruçi dhe kryeministri Edi Rama. Kreu i shtetit nënvizoi se dita e çlirimit duhet të shërbejë edhe si reflektim për të bashkuar shqiptarët drejt qëllimit final, integrimit në Evropë. Të rinjtë e Shqipërisë kanë një detyrë shumë të madhe, vetë se duhet të kenë më shumë vetbesim dhe duhet të marrin më shumë përgjegjësi në mënyrë që të ndalin shpopullimin e Shqipërisë, vetëm kaq, por të kthehen dhe të kontribuojnë në vendin tonë për ta bërë Shqipërinë vërtet si gjithë Evropa. Për shkak të pandemisë, festimet për ditën e pavarësisë dhe çlirimit u kufizuan vetëm në vendosjen e kurorave të luleve. Si zakonisht, festat kombëtare bëjnë bashkë kreun e shtetit dhe kryeministrin. Përveç të qenit fizikisht në të njëjtin vend, me Ilir Meta dhe Edi Ramës nuk pati asnjë përshëndetje. Pavarësisht situatës së pandemisë, në të gjithë vendin janë zhvilluar ceremonitë përkujtimore në nderim të ditës së çlirimit. Me numër të kufizuar pjesëmarrësisht dhe nën masat anti-Covid, në varrezat e dëshmorëve janë vendosur kurora dhe janë kryer homazhe në nderim të atyre që dhanë jetën për lirinë e vendit. Përfaqësues politik, kryetar të bashkive dhe familjarë të dëshmorëve kanë kujtuar 76 vjetorin e çlirimit të vendit, datë kjo e cila për të dytin vit e gjen Shqipërinë në situatë jo normale. Një vit më parë, ceremonitë nuk u zhvilluan për shkak të tërmetit të 26 nëntorit, ndërsa këtë vit pengesu bë pandemia. ...2250 testime kanë identifikuar, 835 të infektuar gjatë orëve të fundit, ndërsa 11 paciente kanë humbur betejën me virusin. Kreu i urgjencës kombëtare, Skënder Brataj, ka paralajmëruar se nëse të imbushën spitalet, qytetarët mund të trajtohen edhe në stadiume. 835 raste të reja janë konfirmuar gjatë orëve të fundit, nga afro 2250 teste të kryera në dy strukturat laboratorike, ndërsa 11 qytetare kanë humbur betejën me sëmundjen. Viktimat e 24 orëve të fundit janë të moshave 59 deri në 74 vjeç. Në tre spitalet COVID janë të shtruar 482 pacient, 29 në terapi intensive, ndërsa 8 të tjerë në intubim, në gjendje kritike për jetën. Kreu i urgjencës kombëtare Skënder Brataj ka konsideruar të rënduar situatën e pandemisë. Ai ka pranuar se në rast përkeqësimit dhe të mbushjes së katër spitaleve COVID, qytetarët do asistohen në çdo mënyrë në çdo vend, edhe në stadium, nëse do të jetë nevojshme. Fakti i zaurimit nuk jemi për fatin e mirë akoma në atë pikë, sepse thamë jemi te skenari 3, te COVID 3, do hapet COVID 4. Do të hapet spitalet rajonale me skenar të ndryshëm, tre spitale për skenar. Pra, kur të mbushim të gjitha,
do të trajtojmë edhe në ambulancë, do të trajtojmë edhe në banesë, do të trajtojmë edhe në për korridore, do të trajtojmë edhe në për hotele, edhe në për stadiume, siç po bën gjithë bota. Pra shqiptarët do të asistohen në çfarëdo lloj mënyre. Qëllimet e tjera në këtë moment jashtë aspektit shëndetësor duhet vetëm të heshtin. Brataj ka deklaruar se nga data 9 mars deri më sot ka patur rreth 623.000 thirrje për COVID në urgjencën kombëtare, ndërsa janë bërë rreth 100.000 vizite në shtëpi. Në vetëm një muaj e gjysmë janë vendosur afro 1 milion euro gjoba për maskën dhe shkeljen e rregullave të tjera anti-Covid. Pjesa dërmuese të ndëshkuarve janë të rinj, po ashtu janë gjobitur edhe dhjetra biznese që nuk kanë respektuar kufizimet. Mbi 1 miliard lek ose afro 1 milion euro është shuma e gjobave të vendosura nga policia e shtetit ndaj qytetarëve për shkeljen e masave për parandalimin e Covid. Kjo shumë i përket gjobave të vendosura nga data 15 tetor, kur nisi zbatimi kufizimeve, e deri në 27 nëntor. Janë afërsisht 27.000 qytetarë të gjobitur me 3.000 lek të reja për mos vendosin e maskës, shumë që në total shkon në mbi 80 milion lek. Me një përlogaritje të thjesht, mesatarisht janë gjobitur 622 qytetarë në ditë për këtë shkelje. Si pas uniformave blu, moshat e reja janë ato që janë shfaqur më rebele duke mos vendosur maskën. Ndërsa grup moshat e tjera duket se kanë respektuar rregullat duke vendosur maskën mbrojtëse. Shifra tregojnë se 5 qytetarë gjatë kësaj periude janë gjobitur për herë të dytë në vlerën prej 5.000 lekësh të reja. Edhe pse është vendosur në dispozicion autorizimi online për të qarkulluar pas orës 22 të mbrëmjes, sërish ka patur shkelje. Janë afro 107 qytetarë që kanë qarkulluar pas orës policore dhe janë ndëshkuar me gjobë prej 10.000 lekësh të reja. Në total kjo shumë për llogaritet në mbi 1 milion lekë të reja. Por edhe bizneset nuk mbeten pas sa i takon shkeljes së rregullave anti-Covid. 37 lokale janë ndëshkuar me në total 37 milion lek. Pra, për 42 ditë, policia e shtetit në të gjithë vendin ka vendosur afërsisht 1 milion euro gjoba. Sa i takon ndëshkimeve për maskat, detyrimi do të paguhet përmes faturës së energjisë elektrike. Janari pritet të jetë muaji i parë që do të vilen gjobat për të gjithë të pabindurit, por ende OSHE nuk ka sqaruar se si do të funksionojë kjo skemë. Partia Demokratike nuk resht së denoncuari ato që i konsideron afera me blerjen e pajisjeve për trajtimin e Covid. Sipas ish deputetes Oriola Pampuri, qeveria ka shpallur fituese kompaninë që ka bërë ofertën më të lartë. Opozita akuzon kryeministrin Rama se edhe në kohë pandemie mendon vetëm për pasurimin e klientëve. Në shtator të këtij viti, Ministria e Shëndetësisë ka hapur një tender me 5 milion euro për të blerë disa mjete mbrojtëse anti-Covid. Vlera e të cilave nuk shkon kur më shumë se 1.5 milion euro. Tenderi kualifikoi disa kompani me oferta 9.2 milion euro, por një vendim i një organi tjetër të qeverisë, Komisioni i Prokurimit Publik, i skualifikoi të gjitha ofertat më të ulta. Ndër 12 kompani ofertuese, ai shpalli fituese kompanin me ofertën më të lartë e renditur e 10-ta. Për shkak të kësaj lufte mes klanesh në qeveri, pajisjet anti-Covid do të blihen me çmim 3 herë më të lartë se ofertat e skualifikuara. Virozat e stinës kanë shtuar probleme tek fëmijët, por në urgjencën e pediatrisë fluksi i pacientëve mbetet i ulët. Frika nga koronavirusi ka bërë që prindërit i mbajnë të vegjëlit larg spitalit dhe të konsultohen me mjekët përmes telefonit. Luhatjet e temperaturave kanë shtuar vizitat në urgjencën pediatrike në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Bluzat e bardha shprehen se krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, fluksi konsiderohet normal. Krahasuar me vitet e mëparshme, numri i fëmijëve që paraqiten në urgjencën e spitalit të pediatrisë gjatë gjithë kësaj periudhe ka qenë më i ulur. Por javët e fundit shihet një rritje e lehtë e numrit të paraqitjeve në urgjencën e pediatrisë, si rezultat natyrisht edhe i virozave të stinës. Shihet re një rritje e numrit të fëmijëve kryesisht me probleme pulmonare, të cilët shtrohen në pavionin e pneumologjisë. Frika nga COVID-19 duket se i ka stepur prindërit të dërgojnë fëmijët në urgjencë, por puna është zhvendosur tek mjeku i familjes. Prindrit ndofta janë pak më të stepur për ta sjell direkt fëmijën në urgjencën e pediatrisë në spital. Fillimisht duhet të konsumojnë mjekun e familjes, mjekun pediatër në lagje. Si duket kjo linjë po funksionon mirë në këtë periudhë që prindrit fillimisht drejtohen tek mjeku i tyre pediatër apo mjeku i familjes. Mjekët pediatër apelojnë jo vetëm për kujdes në këtë sinë ku ka qarkullim të virozave, por edhe të vaksinohen ndaj gripit sezonal, kryesisht fëmijët 2 deri në 5 vjeç.
Studentët e Universitetit Fanoli në Korçë e quajnë të dështuar mësimin në distancë. Shumë prej tyre që jetojnë në zonat rurale nuk kanë akses në internet, të paktën 5% e të rinjve nuk mund të hyjnë në platformat online. Kjo është Flora Dervishllari nga fshati Dushari i Maliqit. Ajo është studente në vitin e parë në Fakultetin e Shkencave Humane në Universitetin Fanoli në Korçë. Ndonë se mësimi ka disa javë që ka filluar dhe po zhvillohet online, Flora thotë se nuk ka mundur të ndjek leksionet e seminaret. Si pasaj, shkak është bërë mungesa e internetit në zonën ku ajo jeton. Unë nuk me të telefon që kam nuk hydot. Pasi nuk, internet nuk kam dhe program, dhe më thajtë program, nuk kam apet në telefoni. Po mirë, nuk keni kërkuar një zgjidhje? Jo. Po pse kjo vjenë sepse qfarë? Janë mundësit e tuja të pakta ekonomika për qfarë? Po, dhe mundësit e mija pakta ekonomika për që... Për Florën e vetë me zgjidhje mbetet të përgatitet vetë për sezonin e provimeve. Keni pas kontakte me pedagogët? Po, me disa, po me disa jo. Qfarë i kontrolë ta që keni pas kontakte? Të blejmë librat, do lexojmë. E njëjta problematikë është edhe për studentit e tjerë të cilët jetojnë në zona rurale. Nasiela Piperi nga fshati Çiflik studion në vitin e dytë në Fakultetin e Ekonomisë, po në Universitetin e Fanolit. Ajo tregon se shpesh i humbet orët e mësimit pasi krahas internetit të ngadalt, nuk ka mundësi financiare për të ribërë oferta në telefon. Në mënyrën e aplikacioneve, sepse është pak e vështirë me zonën që kemi, plus që është edhe interneti ngadalt, kemi vështirësi me internetin, por që i marim nga shokët dhe shoqet e klasës këto leksione. Pak nuk duhet të funksionoj shumë. Është shumë e vështirë mësimi online, sepse është ndryshe në auditore dhe ndryshe në online. Si pas drejtuesve të Universitetit Fanoli, prej nisjes së këtij viti akademik, rreth 5% e studentëve nuk kanë mundur të ndjekin zhvillimin e mësimit online. Por, përfaqësuesit e senatit akademik, thonë se shifra është shumë herë më e lartë. Policia e Shkodrës arrestoi Milkior Gjokën, njëri nga autorët e vrasjes së Ridvan Ramazanit në fshatin Dajç. Ai dyshohet se bashkëpunoi me dy vëllezrit Mehmedaj, të cilët janë ende në kërkim për ekzekutimin e 46 vjeçarit. Dy vëllezrit Hydajet dhe Duel Mehmedaj janë ende në kërkim nga policia për ekzekutimin e Ridvan Ramazanit, i cili u qëllua me breshëri Kalashnikovi në makinën e tij tip BMW në Dajç të Shkodrës. Ndërkohë në prangat e policisë ka rënë Milkior Gjoka, i cili dyshohet se është njëri nga autorët bashkë me vëllezrit Mehmedaj. Ndërsa dy të prangosurit e tjerë, Blerim Mloja dhe Marieta Gramshi, akuzohen për moskallëzim të krimit. Pavarësisht se pika e karburantit ishte e pajisur me kamera sigurie, ato nuk funksionuan dhe nuk kanë arritur të regjistrojnë të gjithë skenën e krimit, ndërsa në vendngjarje janë gjetur gjithashtu 30 gëzhoja Kalashnikovi. Viktimës i është gjetur një pistolet dhe një karikator me 11 plumba. Dy autorët e shpallur në kërkim, vëllezrit Mehmedaj, janë niprit e Gzim Mehmedajt, që vrau efektivin e Reneas, Arben Ujka, në vitin 1993. Autorët kanë pasur një konflikt me djalin e 46 vjeçarit, ndërkohë që dyshohet se ky i fundit ka shkuar për të sqaruar konfliktin dhe mbeti i vrarë. Elvis Çaushllari, i njohur ndryshe si Vis Korçari, është lënë në burg deri në përfundim të hetimeve. Së bashku me dy të arrestuarit e tjerë, të cilët u përfshin në përplasjen me armë pak ditë më parë në Elbasan. Një tjetër i dyshuar është edhe Miguel Tëqosja, i cili është shpallur në kërkim. Ndërkohë, gjykata e Elbasanit ka vendosur arrest me burg edhe për Felix Filajn dhe Eris Çekanin, pasi dyshohen se kanë penguar zbardhjen e ngjarjes. Çaushllari pas ngjarjes ku mbeti i plagosur u nis drejt Tiranës për t'u mjekuar, por u arrestua nga policia e kryeqytetit rrugës për në spitalin e traumës. Ndërsa Qosja, personi me të cilin u përplas Vis Korçari, braktisi makinën dhe është ende në arrati. Policia ende nuk ka zbardhur motivin e kësaj përplasjeje, por dyshohet se gjithçka lidhet me rivalitetin e grupeve kriminale në Elbasan. Shtatorët e reja të heroit kombëtar Gjergj Kastrios Skënderbeut dhe ish komandantit legjendar të Kosovës Adem Jasharit në Prizren kanë shkaktuar debat. Studiues dhe pedagog të arteve pamore në Prishtinë dhe Tiranë kanë kritikuar fort veprat, duke i quajtur ato për çudnim të figurave të rëndësishme të historisë. Vendosja e dy shtatorëve heroit kombëtar Gjergj Kastrios Skënderbeut dhe të luftës së Kosovës Adem Jashari në Prizren për ditën e pavarësisë rikthejnë debatin e përçudnimit që po i bëhet figurave historike në përjetësimin e tyre në vepra arti.
edhe në debatin më të fundit për vlerat artistike që mbartin këto dy shtatore. Për artistët nga Shqipëria dhe Kosova, ato janë shëmbulltyra e paaftësisë për të vlerësuar figura të rëndësishme të identitetit kombëtar. Ka një marrëzi estetike për sa i përket autorëve që i kanë realizuar, po ka edhe një marrëzi kolektive që lidhet shumë me institucionet që i kanë pranuar. Po vim në disa monumente që janë bërë për pikë të hallit dhe turp, domethënë kombëtar për sa i përket anës estetike dhe për shkak pasojë të anës historike. Zgënjyse kur sheh figura të shëmtuame deri në atmosferë të dy personaliteteve që janë shumë të rëndësishme për historinë gjithkombëtare. Më shumë se të vetë realizuesit e këtyre dy shtatorëve, Isufi dhe Spahia, problemin e shohin të zhdukja e mirëfillt e konkurseve. Ato jepen përmes një dere të vogël tek njerëzit që kanë lidhje qoftë planore, qoftë edhe farefisnore me autoritetet e caktuara. Nuk ka nevojë që vetëm të mbahemi me konkurse që i bëjnë në fshatrat apo komunat apo qytetat e vogla, duke marrë personazhe të komisioneve apo të këshillimit, që janë dhe ata në vetvete një banalitet dhe mediokritet ai zonës, ai krainës, ai vendit. Duhet të ketë një konsulencë për te edhe Shqipërisë. Me këtë qasje të shëmtuar ndaj skulpturës publike, për profesionistët e arteve pamore, dëmi është i shumëfisht. Gjeneratat e reja po kalojnë edhe këta ambulli të madhe përse i përket figurave, domethënë historike, identitare, që ne duhet t'i vlerësojmë në mënyrë moderne dhe bashkohore. Nuk ka më kuptim që të bëjmë monumente të cilat më një pjesë janë hije realizmit social, ose pjesa tjetër janë ca shëmtira, të pjella të shëmtuta që vijnë nga skulptor o pa emër, ose të cilët e i shohin këto lloje monumenter si porosi banale, do më thënë të ditës. Dhe natyrisht, dikur kanë me nakozu, kanë me thonë, a keni qenë gjallë ju, a jo, pëse s'keni reagu. E kaluara një disa raste të heqjes së shtatorëve, busteve apo veprave të tjera, pasi ato janë kritikuar. Ardian Isufi dhe Faridin Spahia janë të një mendimi, është koha që nështrohet një gjykimi të profesionistëve. Aktet e zhvendosjes duhet të jenë politike, duhet me qenë një kryeministër i guximshëm dhe me dhënë urdhën politik që me u kriju një komision i cili ka me vlerësu si të cilën prej shtatoreve. Të ri bëhet një analize plot, estetike, studimore dhe vëmendja kryesore duhet të jetë ndaj figurave dhe personaliteteve historike të vendit tonë, se sa këto lloj marrëzish artistike dhe mëngjyrash artistike që nga viti në vit, domethënë, e kanë ulur jashtëzakonisht poshtë vlerën qoftë estetike, po dhe vlerën historike të skulpturës publike. Kosova kritikon Brukselin për qasjen ndaj dialogut. Zëvendës kryeministri Besnik Tahiri deklaron se Bashkimi Evropian duhet të reflektojë pasi në këtë situatë bisedimet duken të vështira. Për sa i takon konsultimeve për presidentin, Tahiri shprehet se kandidatura e Ramush Radinajt është e mirëpritur. Prishtina dhe Beogradi duket se po përballen me një tjetër ngërç në procesin e dialogut, ndërsa në Kosovë janë shtuar zërat se vendi gjendet në trysninë e politikave provokuese. Zëvendës kryeministri Besnik Tahiri në një intervistë për Vision Plus shprehet se Brukseli zyrtar duhet të reflektojë thellësisht mbi efektivitetin e bisedimeve me spalve. Trupat të cilët janë gjetë në shumë varreza, edhe në këtë varrez, janë e vërteta mbi Kosovën, se kush ka qenë agresori dhe kush ka qenë viktima. Një dialog i cili tash e më shumë se një dekadë është duke ndodhur pa efektet sakta. Kosova sot është vendi vetëm i cili nuk lëviz lërshëm, gjitha vendet evropiane e kanë liberalizimin, vetëm ne nuk e kemë, ne kërkojmë dhe presim një reflektim ma serios, ma të thell dhe më të guximshëm nga Bashkimi Evropian. I pyetur mbi paqartësitë që ofron aktualisht skena politike në Kosovë, numri 2 i qeverisë deklaron se partitë politike vijojnë konsultimet dhe se kandidatura e ish kryeministrit Ramush Radinaj për pozicionin e kryetarit të shtetit është mirëpritur. Si aleancë kemi propozu dhe kemi dhënë një ofertë politike që presidenti i arshëm i Kosovës të jetë kryeministri Ramush Radinaj, i cili pa asnjë dyshim i ka vetit që i duhen një udhëheqësit vendit, është një intelektual, një person, një lider me përgjësit mëdhaja qeveritare, dyherë ka qenë kryeministër, i cili din dhe do të mund të ballafaqohej me gjitha sfidat që Kosova mund t'i ketë në këtë kohë. Kryetaria e parlamentit, Vjosa Osmani, do të ushtrojë edhe kompetencat e presidentit për 6 muaj, duke ju dhënë kohë partive politike të zgjedhin kreun e ri të shtetit.
Nëse kjo nuk ndodh brenda këtij afati, atëherë kushtetuta parashikon mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme. Muaj nëntor ka sjellë shtimin e vizitorëve në Muzeun e Artit Mesjetar në qytetin e Korçës. Nuk kanë munguar as turistët e huaj, të cilët veçanërisht kanë shfaqur interes për ikonat e vjetra dhe objektet e tjera kishtare. Rritet numri vizitorëve në Muzeun Kombëtar të Artit Mesjetar. Sipas drejtores Fjurelba Prifti, numri më i lartë i vizitorëve ka ardhur nga Maqedonia e Veriut dhe Kosova. Por nuk kanë munguar edhe turistë të tjerë të huaj, të cilët kanë kaluar fundjavat në qytetin më të madh në juglindje të vendit. Gjatë kësaj periudhe janë ekspozuar ikonat e autorëve të njohur të ikonografisë shqiptare, që kanë tërhequr vëmendjen e vizitorëve. Interes ka pasur edhe për ekspozitën e restaurimeve, e cila ka qëndruar gjatë kësaj periudhe e hapur. Krahasim me disa muaj më parë, interesi ka qenë më i madh, por sigurisht që krahasuar me një vit më parë, lë shumë për të dëshiruar, duke parë dhe situatën në të cilën ndodhemi, është e kuptueshme që numri vizitorëve të jetë ulur. Ekspozita restaurime do të qëndrojë e hapur deri në fund të dhjetorit. Drejtoria e muzeut, për të tërhequr se më shumë vizitor, ka vendosur që në festat e nëntorit, hyrja për të gjithë vizitorit vendas e të huaj të jetë falas. Muzeu do të jetë hapur këto dy data, janë ditë festash kombëtare dhe gjithmonë në ditët e festave kombëtare muzeu ofrohet hyrja e lirë. Muzeu përfshin në fondin e vet rreth 8200 objekte, mes të cilave 6500 ikona të kishave katolike dhe ortodokse të vendit. Mike Vaçari është një prej basketbolistëve më të rëndësishëm të Tiranës dhe njëkohësisht mjek në një nga spitalet private. Ai arrin të menaxhoj kohën mes dy profesioneve, ndërsa rrëfen se si sporti mund të luftojë edhe koronavirusin. Prej afro 9 muajsh, lojrat me dorë nuk kanë marrë dritën jeshile për rifillimin e sezonit të ri. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, ambientet e mbyllura ku këto sporte zhvillohen janë vatra infeksioni për virusin. Ky është Mike Vaçari, basketbolisti i Tiranës që në moshën 14 vjeçare dhe në të njëjtën kohë dhe mjek i përgjithshëm në një nga spitalet private në kryeqytet. Në një intervistë për Vision Plus, Vaçari flet për rolin e mjekut, ku sipas tij sporti ndihmon në parandalimin e infektimit. Duke qenë dhe si mjek dhe si basketbolist, jam pa diskutime mendimet që aktivitetet profesioniste sportive të lëra me dorë duhet të jepet drita jeshile. Ku ka më mirë, domethënë, dhe në këtë periudhë vështirë, pandemia që po kalojmë, që vetë sportistët profesionistë japin mesazhin e tyre, domethënë, duke promovuar jetën e shëndetshme dhe të sigurt, psikologjinë e fortë, domethënë, në aktivitete sportive, por gjithmonë nën kushtet dhe masat e sigurisë ndaj protokollit COVID-19-s. 26 vjeçari kërkon që të shtohen tamponët për sportistët, në mënyrë që të krijohet një tablo sa më e plotë për gjendjen e tyre shëndetësore. Nuk ka akoma lobim të klubeve dhe federatës për krijimin e sigurive dhe masave të protokollit që klubet duhet ndjekin për të ruajtur sigurinë qoftë lojtarëve, qoftë trajnerit, qoftë stafit. Basketbolisti Bardhe Blu thotë se skuadra po kalon në vështirësi pasi vendi i vetëm ku mund të bëhet stërvitje është fusha e futbollit të Tiranës. Ne nuk po na lejohet që të stërvitemi në fushat tona përkatëse. Jemi detyruar që të stërvitemi në ambiente të hapura, si kodrat e liçenit, fusha e futbollit, por gjitha këto ndikojnë negativisht sepse forma jonë sportive nuk mund të jetë ideale, duke qenë se po kujdesim vetëm për kondicionin fizik, duke lënë më njëan topin, koshin, parketin, strategjitë që bëjmë me ekipin. Lojrat me dorë mbyllën aktivitetet e tyre më datën 8 mars, kur u shfaq dhe rasti i parë me COVID-19, ndërsa federata vendosi për të mos shpallur asnjë fitues. Zonja dhe zotërinj, kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Mirupafshim.